Doktoresha, me nisjen e vitit të ri shkollor duket se janë riaktivizuar edhe virozat e stinës. Si është parë kjo në repartin e tuaj këtu dhe sa rezulton në numri i fëmijëve të cilët paraqiten në 24 orë, cilat janë shqetësimet kryesore? Me thënë drejtën që nga fundjava e kaluar, është rritur numri i rasteve në pediatri. Në 24 orë kalon mbi 100 paraqitje në urgjencën e pediatrisë dhe është rritur dhe numri i shtrimeve. Cilat janë simptomat më të shpeshta që paraqiten vegjëlit dhe pse është dashur të keni edhe shtrime, domethënë në çfarë komplikacione kanë ardhur ata? Tani, viroza gastrointestinale ja la vendin virozës respiratore, e cila komplikohet edhe me bronkopneumoni, me temperaturë, me otite, me faringotonsilite dhe këto janë shkaqet që ne i shtrojmë fëmijët kur temperatura persiston dhe gjendja e fëmijës nuk është e mirë, janë rastet që ne i kemi të shtruar në pediatri. Njëkohësisht janë dhe azmat bronkiale, bronkiolitet e fëmijët e vegjël, të cilat i shohim të shtuara në këto ditë, ditët e fundit. Covidi, sa mund të jetë prezent ose sa është prezent në repartin tuaj? Për momentin, nga testet që kemi bërë, nuk kemi asnjë prezent. Vazhdojmë të bëjmë akoma gjithmonë fëmijët të testojmë edhe për Covid, kur nuk kemi raste aktualisht me Covid. Specifike duke qenë se përmendë rastet e rënda, sa përkindson numrin e përgjithshëm të fëmijëve që paraqiten në pediatri? Raste të rënda nuk kemi, po kemi raste që meritojnë të rinë shtuar në spital. Në të tilla kushte, cilat janë këshillat që ju përcjellni për prindërit, sepse thatë që një pjesë vinë si pasojë e shkollave, kur është e vështirë për ta menaxhuar këtë situatë, apo jo? Dakor, kuka kolektiva njihet që sëmundjet transmetohen, kjo është e ditur, po këshilla jonë për nënat, sidomos ato që kanë fëmijë në shkollë dhe bebe të vogla, është që të kenë kujdes me higjienën, të kenë kujdes me kontaktet, të kenë kujdes kur kolliten, kur të shtiten, patjetër që dietën e fëmijëve do ta kenë kujdes dhe të menaxhojnë mirë temperaturën dhe të shikojnë situatën. Pra, mos të shqetësohen për një temperaturë të thjeshtë, por nëse shohin që fëmia ka temperaturë, por gjendja e përgjithshme nuk është e mirë dhe ka shenja tjera si të vjellat, barku apo alterimi i gjendjes së përgjithshme nuk ushqehet mirë, atëherë kërkojnë patjetër këshillën e mjekut.